Pak më përpara folëm për shije, sigurisht për kulinarie, për recetat të mira dhe tipike shqiptare dhe shija e kulinaria vazhdon, sepse jemi në rubrikën e gatimit së bashku me Florencën, e cila sot do të sjellë, siç do ditë tjetër, në fund të fundit të recetat, propozimet e saj. Për drekën tuaj, ju rikujtojmë gjithmonë që mund të gatuani dhe këto, ose dhe kështu. Apo jo, sot mund të gatuajnë edhe ndryshe. Si të duan, si të duan. Mirëmëngjes. Çfarë ke zgjedhur për të sjellë sot? Sot Alban kanë vendosur të sjellë një tavë me krepa të mbushur me kunguj, edhe me disa përbërës të tjerë. Me ricotta, me qep, me fara të zeza, edhe me kunguj. E kunguj pa tjetër. Edhe me kunguj. Edhe me kunguj. Më jep një grafikën që t'ju them për bërësit, që ju nevojitë në kesh trembët, ha? Po, ja rregulloj pak. Jo, e ka fajin kjo, pesha këtu. E di mikrofoni, nuk kemi mikrofon. Më jep një edhe një grafikën pra të dashur miq, të shohim për bërësit që ju nevojitën për të realizuar recetën e parë të Florencës për ditën e sotme, që praktikisht janë të krepat në tavë. Pra, ose më saktë, jemi sakt me termin tavë krepash me kunguj. Për krepat, brumin i krepave standard i përhershëm, do ju duhet 2 vez, 1 gotë ujë, 1 gotë qumësh, 1 gotë miell, 2, jo, 1, 1 lugë me gjalp dhe kryp, se fillova me 2 shon. Skaq. Ndërkohë për mbushjen, 4 deri 5 kunguj, 1 qep, 40 pi hudhër, 200 gram ricotta, 200 gram djath parmigiano, fara susami, majdanoz dhe piper. Ricotta mund ta zëvendësoni nëse doni me gjysmë pa kryp. Po. Po. Okej. Okay. Po, pa problem fare. Pa sy problem fare. Sy e vesh tani. Sy e vesh. Alban, të them në fillim çfarë kam bërë, kungujt i kam grirë në rende, pa. Jo në të imtë, në një atë formë mesatare, i kullova pak ujin dhe janë gati për të bërë masa e mbushjes. Ja, të ke kemi. Ku pa. Ja. Ky është. Ky është. Tani më duhet të bëj brumin e krepave. Do të marr vezët po, në fillim. Ti, që po, kaloj ande Alban. Do të marr vezët, të cilat do t'i rra. Dy kokra vezë kam zgjedhur, meqense do bëjmë një tavë, se për po, do bëjmë më shumë. Krepa. Po, do bëjmë më shumë krepa. Prandaj do të hedh ujin. Uj ambienti apo i nxehtë? Uj ambienti. Ambienti. Uj ambienti. Një filxhan. Një filxhan, do të hedh një filxhan qumësht. Po. Të sjell një pjatë. Dhe do të hedh Po? Do të hedh miellin. Këto i kalova këtej se janë për mbushjen. Pa problem. Dhe do të hedh pastaj dhe pak kryp. Brumi i krepave është brumi i zakonshëm që bëhet për krepa. Ska. Por unë këtu kam shtuar vetëm ujin, se nuk desha të, meqense është krepi, meqense do bëhet në formën e një tave, po? për ta mbushur me mbushjen që kemi zgjedhur ne. Vendosa t'i shtoj ujë, se ndryshon ajo shija bëhet si pet. Okay. Vetëm për këtë arsye. Ta largojmë pak gjalpin. Ja. Do të pak miell? Po, ja do ta provoj unë me luk. Mirë është. Mirë, okay, mirë është, mirë është. Se krepa... nuk dua të dalin krepat shumë të trash, Alba. Kuptoj, nuk do që të jetë brumi po, tipik i krepave, është po, pak më ndryshe se brumi. Pak më i hollë, pak më i hollë, sepse thash do luaj në rolin e petëve. No, okay, shumë mirë. Kjo është gati. Do lyejm pak tavën, tiganin e krepave me gjalp. Me gjalp. Jo, prit. Më jep pak një letër, Alba. A, se po jom, pa mëra. Ja të gërë. Se sa të marri e para. Bëjmë krepa në shpi, po. E betejnë, apelqejnë. Po, shumë mirë, të mirë janë. Ja të ke kemi. Oke. Okay. E ndezim. Po. Në maksimum. Po. Edhe, të marrë një garush dhe unë. Mund të avoni dhe me furqë, nëse doni, po ku po. Kështu si me është më praktike, është më praktike. Sepse kanë në kontroll. Po. Po sepse e ke duart në kontroll Alban. Dhe do fillojmë të bëjmë krepat. Po. L kreps. Do t'i hedhim pa krip, se harrova t'i hedh. Nuk ka problem. Mjafto. Në rregull, shikon, nëse vishet lugë Alban,
Atëre, brumi i krepave është në rregull. Është në rregull. I këtij lloj krepi. I këtij lloj krepi, po. Se do ta theksoj këtë. Ja sa të na bëj tigan. Shumë mirë, le të ngrohet. Po. Tigani, sepse tigani për të bërë krepa do të jetë i nxehtë. Po. Kështu që brumin e kemi gati, pjatën ta kam bërë gati atje, jam shumë kurioz. Po, po, kjo pjesa e përzierjes e brumit brenda mbushjes më saktë, do t'i përzijem kungujt? Kungujt me qepën, me rikotën dhe me farat e zeza dhe me gjalp. Asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Dhe në çdo shtres do hedhim nga një në çdo shtres të krepave do hedhim nga masa që edhe do ta fusim pastaj. Po, me katë. Un kam atë në kujdes. Jo me mbështjellje. Kam për të mbështjellje. Do bëhet tav, tav, tav. Jo tav ka qenë dhajë me mbështjellje. Po, se i mbështjellin dhe i fusin në tav me rjeshta. Jo, ke bërë një herë. Po kam bër, po. Jo, ke bërë një herë një tjetër tav me mbështjellje. Ajo është tjetër. Me mbulim. Po, ajo është tjetër. Ajo është tjetër. E pas kemi bërë me mbulime, me të shtruar, me përzierje, me të gjitha. Ajo, si kjo nuk isha sjell, Alban. Jo, është hera e parë, pak po, pra? Po. A shikoj një herë. Unë ngro mjaftushën? E, do dhe pak. Okej, maksimum e kam. Po. Janë krepat të veçantë, edhe brumi kam përshtypje një e pak që është i veçantë, sepse në përmbajtjen e vetë ndryshe nga krepat standard ka dhe ujin, në krepat e përhershëm që bëjmë në shtëpi nuk i hedhim ujë, pra brumi bëhet me qumësht, vetëm me qumësh, ndërkohë ky brum. Më fal, vazhdo, po, më fal. Jo, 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 më fal, vazhdo. Po, jo shumë mirë. Unë i hidhet një gotë ujë, kaq? Po. Më fal Alban se ndërhyra. Lutem, s'ka gjë. Por desha të thoja që gjithmonë do ta kemi të vështirë të parin krep, sa ta heqim, pastaj do të bëhet shumë i mirë. Na duhet. Pamerak. Na duhet ajo. Spatula. Dhe spatulë. Dhe spatula, ajo plastike, ajo ku kemi një. Mund të gjejmë edhe një të dytë. Jo, pse? Po, po rezervë gjithsesi, ta kemi. Okej, ta kemi një. Kjo është tava ku do t'i vendosim Alban. E lyer me gjalp përpara. E kam lyer me gjalp përpara. Pra ti do t'i heqësh direkt dhe i vesh aty? Apo do vendosim një atje? Po, vendosi atje, vendosi atje. Prit tani. Kalem edhe pak të mpikse? Po. Le të mpikse. Se ka punë puna. Po pa tjetër. Po. Po ma ha dora marë, që thonë? Dora marë? Po. Do marë është lek. Më vërte? Po. Se me të djathtën jep, me të majtën merr Alban. Çan këto besim të kështu. Po janë. Jep. Janë nuk diskutohet atë. Se janë vërtet apo? Po, janë, se nuk janë. Se kam vënë. Po. Tani, e veçanta tjetër e këtij krepi është sepse te krepi për shkakun tek brumi normal i krepave, po. Piqet, arrim ta kuptojmë që është pjekur kur fillojnë bulzat. Po. Ndërkohë këtu, me sa shohun, s'u bën bulza. Po. E përcaktuam, a? Po jo, po çfarë them, nuk po. S'ka. Ja këtu në ankush hapur Alban aty. Jo, prisë do prapë. Po. Do të bëhet se du ta lëmë edhe pak. Sepse krepa duan kohën e vet për të bërë, sigurisht, nuk mund të pavarësisht se ne jemi këtu live Alban. Ato e jemi duan keq me kohën. Ato duan kohën e vet. Nuk e di pse jemi gjithmonë keq me kohën. Po gjithmonë. Keli ka fajin. A keli? Po keli ka gjithmonë fajin. Jo, po se po të kishim një orë në dispozicion të plot vetëm me gatimin. Kishim bërë dhe 4 receta. Jo, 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 jo. Bëj shaka. Janë shumë 4 receta. Nuk është projnë banket. Ja tani, tam sa të bëhet i pari, sepse të shkëputet edhe kjo pjesa këtu. Shkëputu. Pse nuk shkëputesh? Shkëputu pra. Tigani është i duhuri. Po. Për krepat dhe ti duhet të shkëputesh. Tigani është special. Është fiks për krepa. Po. Fiks për krepa dhe ka të madhsinë e mirë, jo atë të vogël. Dikur tani në familjen time ku kam qenë në vogël, ande nga zona ime, ne nuk i quanim krepa, por këto lloj petësh i bënim. Tani a janë kështu fiks? A ka ndonjë përbërës? Krepa i kemi quajtur më mbrapa. Kjo është recetë franceze, do të thotë krepat kanë vindur në Francë dhe sigurisht që është importuar. Po, pra. Po ne bënim dikur, mbajmë shumë mirë unë. Po i quanim ke pitet, i fusnim ke si ta them? Në fakt këto lloj brumi bëjmë edhe për fliun. Tani që më kujtohet mua, mund të jetë pak më i ndyrshëm. Po vetëm se fliu e do me kos Alban. E do me qum, po, me kos. Po. Ose thjesht miell me ujë, ose thjesht miell me ujë. Pa qumësh. Pa qumësh. Ta provoj një herë takimin? Po, po, po. Si thua? Po, po. E kthen speciale e kthen. Ja. Speciale. Voilà! Tani ta dorëzova. Po, po. Ti mos bëj dëmtime. Po, po. Dhe vazhdojmë dhe bëjmë krepa. Pra praktikisht këtë gjën do të bëjmë. Po, ne. Sa ti mbarojmë. Sa ti mbarojmë dhe pasaj do bëjmë shtrimin. A mos valë, qiko, më thoni pak se ju, anë nga regjia kam ca njërës të cilët janë shumë mirë me kulinarin. Mos valë të petët përdojnë edhe për shawarmat. Shawarmat e keni parasysh, shawarmat.
Më dhënë është një recetë, kam përshtypjen unë. Nuk i keni parasysh shawarmat? Jo, unë jo. Po, ca thonë po, ca... I kanë. Shawarma është një petë mbushur me mishë të grirë, me qepë, ku t'jurë pronta. Po, mirë pra, po emrin, po këto e ti. Po, kështë e kam. Po, emrin të një alë kanë. Nga India, shawarma, si thuët shqip, më thonë... Jo, po këto i bëjmë ne. Më thonë, si thuët shqip shawarma? Ne pite i themi këtyre, Alban. Pite? Pite i themi. Palacinka? Palacinka, jo, dhe palacinka është italiane. Palacinka është italiane. Dhe? Po. Ja, shikon. Palacinka, po. Sa të pak, në fak, në kohën tonë, i kemi njojtur palacinka. Okej. Palacinka. Pastaj... Hynë të termaterin. Hynë këto termaterin. Alban, të përgatis këtë brumin? Po, po, sa të bëhen krepat? Ja, të të edhim qepën. Prita një se ka filluar konkurenca. Si thonë nga dibra palacinkës, më thanë? Më sërësisht e keni ju që i thonë kështu? Oke. Më thonë nuk e dita një. Po? Të distancohem nga kjo që sa po thajem unë. Në dibër palacinka vjo thokan lalagoja më thatë? O, zëtë. Lalagoja. Po, mirë, këshu e kanë emrin. Tani emrat të ndryshëm janë. Jo, jo, mirë, mirë. Dë hedhin farat e zeza. Me vërte e keni? Kemi hedhur qepën, hudrën, dhe? Rikotën, farat e zeza, krip, dhe do hedhim edhe gjalpin. Kaq. Edhe gjalpin e shkrir. Kaq. Dhe kaq. Ndërko, ju më jepë dhe njerë grafikën, që ka unë të petët të ta heqë. Hiqe, hiqe, Alban. Bra si bra, ty t'i lash prapë. Ska që. Do nga duhet gjalpën e më? Gjalpë? Po. Jo, jo, mos vë gjalpë më. Ska në vojë. Ska në vojë. Sa garush dhe t'i hedhë? Një. Një edhe pak. Një edhe pak. Një dhe një qik? Po, një edhe pak. Nuk nga delë një edhe pak. Pse? Jo, mos e bëshumë të trash, Alban. Nuk e bëshumë të trash, po. Ja. Hën, nani, hën, shko. Ja, më ka dali pikë tu. Jo, për atë pikë të tamburoj, unë. I hodha dhe majdanozin. E preba, e preba. Po, më duke të ku bëbëj fli. Hodhëm dhe krepin e parë. Sa krepa të bëjmë ne? Ta shi do t'i bëjmë, sepse duhet të shtrojmë tabën, Alban. Qërë ke tani? Jo, jo, asë, jo, asë, jo. Ne do shkojmë të shojmë tani në faks. Ofertën që Top Shop ka për ju sot. Dhe është një buket, në pak një buket ofertash, sepse ka disa produkte që janë me çmime fantastike që nuk do t'i gjeni herë tjetër. Që do të thotë, tani, me vrap telefonat në dorë, formoni numërin që të keni të vendosur poshtë në fund të ekranit, dhe bëjtuaj këtë super ofertë nga Top Shop. Vetëm pas pak rikthehemi për të vijuar me recetat tona.